Atëherë, zemër, unë mendoj që të marrim këto që të thash. Pa tjetër, edhe unë them të marrim ato që edhe mos të rrezikojmë, por mbi të gjitha sepse unë zgjedh t'i besoj gruas time. Zemra ime. Noemi, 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 oh. Prit! Qa kemi? Duhet lutemi si fillim. Jo, më shpirt, po s'kena nevojë për lutje këtë herë, qa Ne thuti? lutemi për herë përpara se të hamë ushqimin, zemër. Madje ti e nise si traditë. Më shpirt, e di që nisa unë si tradit, po unë e nisa kur gatuje ti, se kisha hasë mos përfunoj me në spital me në gjatë dhe i lutesha Zotit, o Zoti, isha mos përfunoj në spital. Po këtu te Piatadoro, ushqimi është aq i mirë, sa nuk kemi nevojë për lutje, thjesht ham, ham. Nuk të pëlqen ty ça bën gruaja në shtëpi, Jo, ë? më pël- Se se pastra kakalecin mirë unë në shtëpi, ë? Pëlqen Do të shumë. Kakaleca super të mirë që mbajnë aromë super të mirë këtu, ë? Pëlqen ty, jam e tha ashtu. thjesht Nuk di unë t'i nuk- bëj këto, nuk di unë t'i bëj këto makaronat super të mira me erë të mirë, ë? Pëlqen këto ushqime ty, ë? Se pjata doro, E, ty, si se janë mirë, shumë qishme, normal shi si janë këto, unë si bëj to se jam e pa. Rri pra, haj vetëm këtu si shef. E, se si qenë nuk hanë, ma shumë racion për mua është, kështu që, hajde, gjithë mirat.